Psikologjisë vlen. Sa ti është në rrahë. Nuk. Po mirë, a mund të shohim pak edhe, më fal, të ndalim pak sepse u çuditë për ta në Bramën. Pse u çuditë për ta në Bramën? Po vazhdoni të pyetja tjetër. Janë emra të cilët i thjesht nuk mendon që e parë njëri do të kishin këtë reagim. Okej, unë personalisht është një mendim shumë subjektiv, kjo e parë do të kishin këtë reagim dhe okej, Gashin e kuptoj, Granit Xhakën e kuptoj, thjesht nuk është se kam lexuar ndonjë gjë të madhe për tani këto kohë që të më bëj të doj. Ti thua, duhet të ndodhur, pra ti thua nuk kanë pasur vëmendje mediatike nga mediat online për gjëra që mund të ndodhin në jetën e tyre personale apo në karrierën e tyre. Pikërisht, ndërkohë që të deli katërt ti për sa i përket shikueshmërisë në Instagram dhe Richit, që ti thua, okej. Sepse ndoshta a mund të jetë kjo që jo gjithmonë kanë lidhje vetëm numrin postimi me ndjesitë e vet. Margarita për shkakun të ndajmë Isati ka qenë në shtator dhe Isati është bërë në tetor, se ne këtë duam tani. Ti na thua pozicionet, po pozicionet i kemi për 25. Po ne mund të themi trendin dhe nga trendi kjo gjë kuptohet, nëse folim për Zotin Ramën sigurisht ka një trend pozitiv. Folim për Bora Zimarin që është në vendin krahasuar me vendet tani. Po pra, me trendin, ne trendin e marrim nga krahasimi i dy periudhave. Tani ne mund të nxjerrim edhe rankimin e shtatorit, po çon si ka kjo, nëse kemi thënë trendin e kemi kuptuar që ka pasur përmirësim ose përkeqësim të situatës. Po si mund ta përdorë unë atëherë në marketing me rastin personazhin që është në top 10? Ne, unë e thash edhe më përpara, jo më kot ne po punojmë për faktin që ne do përcaktojmë çmimin që një influencer, që duhet të ketë një influencer për një postim. Këtë bën edhe një platformë tjetër në botë. Unë vendosë Flori Gjini apo Greta Topjane dhe ma nxjerr se sa mund të jetë çmimi në rrjetet sociale. Unë flas ju konkretisht në renditjen e këtyre personazheve në Shqipëri.